Ka ndërguar tekniku. Janë çështje të natyrës personale, shëndetësore, humanitare, konfidenciale, plus që kjo pjesë të jetë pa publicitet. Fillimisht jeni njohur po mendoj se kjo seancë e shqyrtimit gjyqësor në herën e kaluar ka dështuar që të ndodha, për arsye që janë. Prandaj do të fillojmë nga fillimi kështu. Fillimisht jemi të njoftuar nga një njësi përkatëse që njëri nga të akuzuar Bedri Shabani ka qenë sot në shëndet jo mirë. Ke marrë trajtim shëndetësor apo vetëm? Por nuk jam obligat që me vazhdu seancën, nuk jam gjendje. Fillimisht jemi të njoftuar nga njësia përkatëse e transportit se i akuzuari Bedri Shabani ka qenë në gjendje, jo, nuk ka qenë në gjendje të mirë shëndetësore. Ke marrë trajtim shëndetësor? Po, kena marrë, por nuk është se si është terapia që është të po, e pa mund që me marrë pjesë e seancë. Ka ndërguar tekniku. Nuk jam gjendje me mund. Brenda burgut, a ka vëllë terapi diçka ose? Po, terapi, po, plus e sa jam dikëshiret një seancë. Trupi gjykues pas këshillimit, trupi gjykues pas këshillimit dhe duke marrë parasysh shqetësimin shëndetësor të ngritur nga akuzuari Bedri Shabani dhe me qëllim të sqarimit të çështjes, nxjerr këtë argumentim. Gjykata menjëherë do të kontaktoj shërbimin korrektues për të marrë informacione më detaje në lidhje me gjendjen shëndetësore të akuzuarit Bedri Shabani. Varësisht nga raporti që do të dorëzoj shërbimi korrektues, gjykata do të procedojë me seancën. Njoftohen palët se seanca do të vazhdojë në ora 10:20. Gjykata menjëherë ka kontaktuar me qendrën e parabolimit në Gjilan, ku përmes e-mailit ka kërkuar sqarime lidhur me gjendjen shëndetësore të akuzuarit Bedri Shabani. Menjëherë, nga doktori i kësaj qendre kemi marrë përgjigjen se i pandehuri Bedri Shabani me datë 11/11/2025 është lajmëruar për konsult tek mjeku i burgut, ku edhe është vizituar me pretendimet si në ankesën e tij. Gjykata edhe një herë përmes telefonit kontakton me njësinë përkatëse në burg për të interesuar se është vizituar konkretisht sot tek doktor, tek mjeku apo jo. Dhe nga përgjigja përmes telefonit rezulton se edhe sot i akuzuari Bedri Shabani është vizituar tek mjeku i burgut. Kryetar, me qenë se janë çështje të natyrës personale, shëndetësore, humanitare, konfidenciale, plus që kjo pjesë të jetë pa publicitet. Pas konsultimit me argumentim, aprovohet kërkesa e mbrojtjes të avokatit Besnik Berisha, përjashtohet përkohësisht publiku nga kjo çështje penale. Vetëm sa i përket pjesës kur do të deklarohet lidhur me gjendjen shëndetësore të mbrojtur të tij.